Llevamos. Sabotón. Botón. Solo aquí. Se puede la cosa que se promos, puedo meter free pan. Shkojmë kështu rënë. Të këta shpia. A dim që si tëmë në bëcë? E di. Se me nëmë që fitonë. Ja. Më konë që me nëmë ti që fitonë kishe fitu, po ti hinë me qatë mendje që hupë. Jo, në hi, mendje që fitoje kur si... Leve, po si tonë kur... Unë e di pëse së fitoj. Qëta bë? Se më të lutë me ty. E më dërë. Që e kombinuat e me më pushkatu, kësa është nuj, shtu diko shëje. E mas leti kanë që shtu bu, as mund një me të qu, as kur... Mos gjë. Mos gjë se po. Po vesh kur kupton. Ti shlyre. Jo se mendoj që jam protana. Ha. Jema. Kush? E pse po ishim me tamë drova, po çat drova. Drova. Kush u shpitonte? Çe po ta lë kompi. Çfarë ta kumblon zotnin aty? Unë ta kësha lënë të kisha ditë me përdorë paski. Kjerë. Hadë dhe bima edhe që të kësante dhe unë e më full. Nare që su pësua bret për dëmërën. Të unë e ki, vesh për në zamërën. Hadë bëtë. Prejtë, prejtë. Dash. Prejtë, borë, që është dash, a thash jo! Farë ljope! Qa shko me të pushkatu, si delë për që atyri? Ha, qërë edhe një snaj. Em një si patër. Popa. Ajo, sa është dëmëra ajo më kë? Pluma i kom. Qësh një brom për? Ha? Qësh një brom për pluma? Kapi mërë shtare të bulla, mërë po më dzojnë në vend. Kapi qëta 2-5 kilera. Qëka qësh për dron? Një drom për pluma mërë. Ani mërë këtë qëta që da? Shto qët? A 3 orë je që aty baski të net? 3 orë burë, në thash ki kry pun burë. Më konë si ti e kësha marrë këtë e kësha lonë, ato e kësha marrë që bë unë. Që e ku i ki plumat pesre? Shto qët? Sa të vëmë? Kuku që a keqë jena mërë batë. Se? Me disretit. Po vitë ti? Jo, jo, më sa dhe të une. Se? Rini shpi. Mos me konë njëjtë në Shvicë, me bërë me na gjujtë bombe, ose me na okupu, njëri me mujtë, më konë ma fri. Për me mujtë. Që drejtare, kom shumë film.
Vesh mos rrini vend, këshyra unash, mbajtas, djatas, pi dritareve. Kam betë edhe shumë vete, përshaj edhe 6 vete janë. Po da. Ne se nga se. A jemi së numër bërë. A, që e një pësho. Në pësho, të e që një 14, dy shpia. A, dhe që të brëftyren. A, dhe, dhe. A, dhe pak ma këtu në shpik, ja. Ty i kena... E, ta që ta kanë me... Ku jo një ata pas ki? Ne e majtë. Që është majtë? Ne e bacë asë penina. Po, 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 ata po, po edhe do kënë që tona. E së në qatë shpi ku kem, ku ke shumë. Edhe më shere dherën. Do i kena për balë. Ka ndru vend ata. Ose i ka vrat dikush. Qërë pak për dritarës. Qërë pak për dritarës. E din që e nashtu tash. Bukur jena nga në vetë. Më thoni ka që? Kuaj, ruje po të... Kuaj? Ha? Ruje së tropë. Ruje, ruje, bo me ka që është. Qa i me që? Vetë është. Ka është, a lërgam a kjo ofërë? E mytën të këmë. Aha. Qa t'i është? E di, e di. Ate... Ndore këmë pa bëj. Një e këmë mytë, ta shtjetër është. Ti që kjo e vetë, ata dy do të mi gjujtë na. Prit. A, e myti. No, hajde shpejt. GG GG baski